Policia ka investiguar vdekjen e dy motrave saudite, trupat e të cilave dolën në bregun e lumit Hudson në Manhattan. Sipas policisë, kartat e identitetit ishin të Tala Farea, 16 vjeçe, dhe Rotana Farea, 23 vjeçe. Dy motrat u pan për herë të fundit në Fairfax, më 24 gusht, ndërkohë që trupat e tyre u zbuluan në 24 tetor në Manhattan. Zyrtarët e policisë deklaruan se nuk ishte shenja dhunë dhe duket sikur ato kishin qenë gjallë në momentin kur kanë hyrë në ujë. Vajzat kishin jetuar rreth 3 vjet në Shtetet e Bashkuara dhe dyshohet se kanë kryer vetvrasje pasi nuk donin të largoheshin sërish për në Arabinë Saudite. Trupat e tyre u gjetën të lidhura me njëra tjetër me shirit, ndërkohë që nuk dyshohet se në vdekje janë të përfshirë edhe të tjerë persona, por megjithatë po kryen hetimet dhe të gjitha verifikimet.